Shkon në 43 bilanci viktimave nga koronavirusi në Shqipëri, humbi jetën pacientja e moshuar, zbulohen 53 raste të reja, shumica e tyre në Tiranë. Mali i Zi mbyll dyert për Shqipërinë pas rritjes së rasteve me COVID-19, lejohet hyrja vetëm për ata që kanë me vete përgjigje negative të testit. Mazhoranca e vendosur për ndryshimin e kushtetutës dhe kufizimin e kompetencave të presidentit, pranor rekomandimet e Venecias për antishpifje. Alatët e Partisë Demokratike të pakënaqur nga marrëveshja për reformë, republikani Mediu deklaron jam me çdo që mbështet listat e hapura. Serbët zgjedhin nesër parlamentin e ri, Partitë Shqiptare të Luginës së Preshevës për herë të parë garojnë me një listë, synojnë 3 mandate. Mbrëma zonja dhe zotrinj, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Një paciente e moshuar që vuante nga disa sëmundje të tjera bashkëshoqëruese ka humbur betejën me koronavirusin. Testimet kanë zbuluar edhe 53 raste të reja në 24 orët e fundit, pjesa më e madhe e të cilëve në Tiranë. Autoritetet shëndetësore shprehin shqetësimin për rritjen e numrit të shtruarve në spital. Një tjetër viktim nga koronavirusi është regjistruar në 24 orët e fundit, duke rritur më tej bilancin e personave që kanë humbur jetën me sëmundjen. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, pacientja e moshuar vuante nga disa sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Një 70 vjeçare nga Durrësi ka ndëruar jetë në spitalin infektiv, me gjithë mjekimin intensiv dhe për kujdesin e mjekëve. 70 vjeçarja e prekur nga COVID-19 vuante nga një formë e rëndë e leukozës. Ndërkohë testimet kanë konfirmuar edhe 53 raste të reja, numri më i madh i tyre vijon të jetë në kryeqytet. Janë kryer 320 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar 53 raste pozitive. Kryesisht raste të reja, si dhe kontakte të rasteve konfirmuar më parë pozitiv. Por shqetësuese për autoritetet shëndetësore është rritja e numrit atyre që kërkojnë të marrin trajtim në spital. Për më tepër që virusi po prek gjithnjë e më tepër edhe moshat e reja. Vijon të ketë shtrime të reja të qytetarëve që kanë nevojë për trajtim spitalar, duke përfshirë dhe moshat e reja, 30-40 vjeç. Aktualisht në shërbimin infektiv po trajtohen 63 pacientë, 7 prej tyre në terapi intensive dhe 2 të intubuar. Për fat mirë, 12 paciente kanë fituar betejën me virusin dhe e kanë lënë spitalin. Ndërkohë në Pogradec është mbyllur konsultoria e fëmijëve. Kjo pasi një mjek dhe 2 infermier kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Ambientet e konsultores janë nënshtruar dezinfektimit. Ministria e Shëndetësisë u bën thirrje qytetarëve që të mos neglizhojnë masat e distancimit fizik, si dhe të evitojnë grumbullimet masive. Rritja e rasteve të prekurve në vendin ton ka bërë që Mali i Zi të mbyllë sërish kufin. Të autoritetet e vendit fqin njoftojnë se nga mesnata e së dielës rikthehen kufizimet. Në Malin e Zi mund të udhëtojnë vetëm shtetasit shqiptar që kanë me vete përgjigje negative të testit. Autoritetet malazeze kanë vendosur të mbyllin kufin tokësor me Shqipërinë dhe të lejojnë hyrjen vetëm për shtetasit që kanë me vete përgjigje negative të testit ndaj COVID-19 të bërë në 48 orët e fundit. Lajmi është bërë i ditur nga Ministria për Europën dhe Punët Jashtme, e cila ka njoftuar se njësia operacionale kundër koronavirusit në Podgoricë ka vendosur të rishikojë listën e vendeve, shtetasit e të cilëve do lejohet të hyjnë në territorin e Malit të Zi. Një vendim i tillë erdhi si pasojë e rritjes së numrit të prekurve në vendin ton, duke kaluar 700 raste aktive. Limit ky i vendosur më parë nga autoritetet malazeze dhe që kalon shifrën 25 të infektuar për 100.000 banor. Ministria e Jashtme bën me dije se nga ky kufizim përjashtohen udhëtarët që kanë nevoja thelbësore, si profesionistët shëndetësor, kërkuesit mjekësor, personeli angazhuar në transportin e mallrave dhe çdo personel tjetër transporti, diplomatët dhe stafi i organizatave ndërkombëtare. Mbyllja e kufimeve hyn në fuqi mes natën e së dielës dhe është e vlefshme deri në një vendim të dytë të njësisë operacionale të krizës. Në hartën e publikuar nga autoritetet malazeze, përfshihen qytetarët nga Shqipëria, Kosova, Bosnjë-Hercegovina, Turqia, Izraeli, Polonia, Rumania, Italia dhe Ukraina, të cilëve u lejohet hyrja nëse posedojnë një test negativ ndaj COVID-19, ndërsa atyre që vijnë nga Serbia dhe Maqedonia e Veriut u ndalohet plotësisht hyrja në Malë të Zi
Ndërkohë, Maqedonia e Veriut ka regjistruar një tjetër rritje të numrit të viktimave. Gjatë 24 orëve të fundit, 11 persona kanë humbur betejën me virusin, ndërsa janë zbuluar edhe 185 persona të infektuar. Duke e filluar nga dita e hënë, aeroporti Nën Tereza është gati për të rinisur fluturimet. Ministria e Infrastrukturës ka bërë të ditur se kompanit mund të fillojnë rezervimet, por ka sqaruar se ato duhet të mbajnë përgjegjësi vetë në rast se udhëtimet anulohen. Ministria e Infrastrukturës njofton se duke nisur nga dita e hënë e datës 22 qershor, kompanitë ajrore mund të rinisin punën sipas segmenteve të miratuara nga Autoriteti i Aviacionit Civil. Por Ministria nuk mban përgjegjësi në rast se këto fluturime nuk do të kryen. Do të jenë kompanitë ajrore ato të cilat duhet të informojnë qytetarët për kufizimet e mundshme të fluturimeve. E thënë ndryshe, Ministria së bashku me Autoritetin e Aviacionit Civil nuk do të pengojnë kompanitë të nisen nga aeroporti Rinasit, por do të jenë shoqëritë ajrore ato të cilat do duhet të garantohen se nuk do të hasin probleme në shtetin ku kanë planifikuar të fluturojnë. Ky sqarim i Ministrisë bazohet edhe në deklaratën e Komisionit Evropian të datës 11 qershor, sipas të cilës rekomandohet heqja e kufizimeve të udhëtimit për Shqipërinë, Bosnjë-Hercegovinën, Kosovën, Malinezi, Maqedoninë e Veriut dhe Serbinë, duke filluar nga data 1 korrik 2020. Me shpresën se edhe vendet e Bashkimit Evropian do të kenë këtë qasje, Ministria thotë se do të miratojë skedulet e fluturimit që do të kërkohen nga kompanitë. Por në sqarimin e saj, Ministria thotë se operatorët ajror do të jenë përgjegjës për të informuar pasagerët për kufizimet e mundshme në fuqi, për nisjet nga Tirana për në aeroportin e destinacionit të synuar. Por e gjithë kjo situatë vjen të krijojë paqartësi, pasi jo të gjitha shtetet europiane kanë shfaqur gatishmërinë për hapjen e kufimeve me vendet e Ballkanit. Deri në një vendim final të strukturave të Bashkimit Evropian, lëvizja e lirë duket ende e pamundur. Prej më shumë se një jave, Shqipëria po përballet me shifra të larta të prekurish nga koronavirusi, por shqetësuese përveç shtimit të vatrave të infeksionit është edhe ulja e moshës së pacientëve që ka nevojë për trajtim mjekësor. Ne do të lidhemi tani me shefen e epidemiologjisë në Institutin e Shëndetit Publik Eugena Tomini. Zonja Tomini, përshëndetje. Ju përshëndes, faleminderit për ftesën. Çfarë ndodhi që u përhap me shpejtësi virusi javën e fundit? Realisht, situata që ka përshpejtuar me një trend të rritur të rasteve pozitive COVID-19 ka treguar apo ka reflektuar dhe një humbje të vigjilencës dhe ndërgjegjësimit të popullatës, që ndërkohë duhet ishin dy elementet kryesor që do të shoqëronin fazat e lehtësimit të karantinës apo të masave të përshpejtuara gjatë kohës së epidemisë. Prandaj duhet të themi që kjo vigjilencë duhet të shtohet dhe të kalojë në të njëjtat nivele siç ishte në fillim në javët e para të epidemisë, ku ekzistonte edhe një lloj ndjenje frike në thonjza përkundrejt një virusi të panjohur. Sigurisht që virusi është prezent, kemi trend në rritje dhe duhet jemi të përgjegjshëm për të gjithë veprimet tona për një higjenë më të rregullt dhe një distancim social të respektuar. Zonja Tomini, sa e vështirë është tani të bëjë gjurmimi epidemiologjik kur harta e të prekurve është zgjeruar dhe vatrat e reja janë shtuar? Sigurisht shërbimet epidemiologjike mbajnë peshën e më të madhe të gjithë epidemisë COVID-19 përkundrejt gjurmimit në terren. Aktualisht kontaktet janë më të shumta, njerëzit apo personat që rezultojnë pozitiv për shkak edhe të gati 97% e bizneseve janë të hapura, jemi rikthyer jetës dhe kontaktet janë më të shumta. Orët janë më të zgjatura përkundrejt kontakteve me njëri tjetrin dhe për javoj ne kemi më shumë kontakte për një rast pozitiv. Dhe kjo reflektohet edhe në numrin e testimeve. Janë ngritur grupe epidemiologjike të përcaktuara sipas njësive të shpërndarjes gjeografike në njësitë vendore të kujdesit shëndetësor dhe po përpiqet që gjurmimi të kalojë në një nivel më të lartë se ç'ishte gjatë fazës së karantinës. A duhet të presim një situatë edhe më të komplikuar në ditët në vijim? Përgjegjësia e gjithë secili do të reflektojë edhe në shfaqjen e rasteve apo në trendin më të rritur të hasjes së rasteve në vijim. Po përpiqemi të mbajmë të njëjtin trend duke ndërgjegjësuar popullatën me një ndërgjegjësim përkundrejt komunikimit të vazhdueshëm nga Ministria e Shëndetësisë, nga Instituti i Shëndetit Publik për respektim të masave dhe distancimit fizik. Përgjegjësia është e gjithë secilit. Duhet jemi të përgjegjshëm në respektimin e disa masave të thjeshta, por shumë të rëndësishme në ndalimin dhe transmetimit të virusit. Nëse numri i pacientëve në spitalin infektiv vijon të shtohet, jo do të thotë që duhet të fillojnë shtrimet në spitalin COVID-2?
Sigurisht në bazë të skenarëve të mundshëm të qoftë në planit veprimit kur ka filluar epidemia deri në këto momente, dal nga dal do të zbatohen të gjithë hapat përkundrejt mbështetjes kapaciteteve të spitalit infektiv. Aktualisht infektivi ka 120 shtretër, mbas okupimit të gjithë shtretërve të infektivit. Sigurisht dhe me asistencën respiratore dhe asistencën e sëmurëve që kërkojnë terapi intensive, do të përllogaritet nëse do të kalojmë nga COVID-1 në COVID-2 sipas skenarëve përkatës. Por duhet theksoj që janë në total rreth 550 shtretër aktualisht, që do të janë në mbështetje të një situate me një fluks dhe trend më të rritur të COVID pozitiv 19. Zonja Atomini, kam edhe një pyetje të fundit. Ditët e fundit ka një shqetësim për uljen e moshës së atyre që ka nevojë për trajtim mjekësor. Pse tani virusi përëndon edhe gjendjen shëndetësore të të rinjve? Fakti është që kishte një ndarje të grupmoshave të prekura në fillimet e epidemisë, por duke mos neglizhuar asnjë lloj grupmoshe të prekur. Ndërkohë që u theksuar shumë për grupmoshën e tretë me sëmundje bashkëshoqëruese, por duhet thënë që aktualisht kemi një prekje të moshës së re, 30 deri në 40 vjeç që kanë shfaqur simptomatik dhe pacientët që shfaqen simptomatik, pavarësisht simptomatik që kërkojnë trajtim spitalor dhe pavarësisht sëmundjeve shoqëruese ose jo, duhet të marrin trajtim spitalor përkundrejt oksigjenoterapisë apo ndjekjes protokollit rigoros të klinikës shërbimit sëmundjeve infektive. Për këtë arsye, ndoshta edhe rastet që janë shfaqur në spital kanë kërkuar që të hospitalizohen grupmosha 30-40 vjeç. Por duhet theksohet që transmetueshmëria e virusit është pothuajse e njëjtë. Nuk ka humbur virulencë, nuk njeh ndarje gjinish, preferencash apo grupmosha. Sigurisht që edhe prekja e kësaj grupmoshe ka treguar që virusi nuk fal. Virusi është prezent edhe të prek çdo grupmosh. Zonja Atomini, të falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Një ditë pas publikimit të opinionit të Venecias, mazhoranca shpreh vendosmërinë për të shkuar deri në fund kufizimit të kompetencave të presidentit. Por numri 2 i specialistëve Taulant Balla deklaron se shkarkimi i Ilir Metës nuk është qëllim në vetvete. Mazhoranca është e vendosur të ndërhyjë në ligjin themeltar të shtetit për të vendosur një mekanizëm zhbllokimi në lidhje me ceremoninë e betimit të anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Një ditë pasi Komisioni Venecias rekomandoi që kufizimi të drejtës së presidentit për betimin e gjyqtarëve të bëhet në kushtetut e jo me ndryshim ligji, siç ishte tentativa e parë e mazhorancës, numri 2 i socialistëve Taulant Balla ka deklaruar se opinioni i Venecias do të zbatohet. Në bashkëpunim me opozitën parlamentare, të cilët gjej rastin të shtri dorën e bashkëpunimit dhe të komunikimit për të gjetur sa më shpejt modalitetet dhe mekanizmat parlamentar për të adresuar. Komisioni Venecias është shumë i qartë në rekomandimin e vet, pra e bën të domosdoshëm adresimin e kësaj çështje, sepse në të ardhmen presidenti i Republikës nuk mund të ketë më të drejtë që pasi ka skaduar afati 30 ditor të mos ja ofrojë betimin një anëtari i zgjedhur në rrugë institucionale dhe ligjore. Balla theksoi se opinionit e Venecias duhen lexuar me kujdes, se jo si tifoz të një ekipi të kategorisë së tretë. Megjithatë, 2 rekomandimet e ekspertëve të Venecias kundër shkarkimit i Ilir Metës si presidenti i Republikës duket se kanë sjellë një tërheqje tek mazhoranca. Duhet kujtoj që shkarkimi i presidentit nuk kërkon thjesht dhe vetëm 94 vota në Kuvendin e Shqipërisë, por kërkon edhe një certifikim nga ana e gjykatës kushtetuese. Dhe në këtë këndvështrim, ajo që është më shumë e rëndësishme për ne është të kemi sa më shpejt një gjykatë kushtetuese funksionale, sesa konsiderimi i procesit shkarkimit presidentit si një qëllim në vetvete. Kryetari i grupit parlamentar socialist komentoi edhe opinionin e Venecias për ligjin e mediave online, duke theksuar se qeveria nuk tërhiqet nga krijimi i një kuadri të ri ligjor, por duke respektuar rekomandimet e ekspertëve. Ne kemi filluar punën për të një reformim tërësor, qoftë autoritetit mediave audiovizive, pra për mënyrën e përzgjedhjes për të garantuar depolizim, por edhe një institucioni tjetër, sikurse është Këshilli Drejtues i Radio-Televizionit Shqiptar, për të larguar çdo lloj ndikimi politik, kompromise të ulta politike që i kanë bërë këto borde as pak profesionale. Mbetet për të parë se çfarë ndryshimesh ligjore do të realizojë mazhoranca pas publikimit të 2 opinioneve të Komisionit Venecias, opinione të cilat nga presidenti dhe opozita u komentuan si fitore mbi qeverinë.
Për opozitën, qëndrimet e Komisionit të Venecias janë një tregues i qartë se Edi Rama po bllokon rrugën e integrimit të Shqipërisë. Nënkryetari demokratëve Edmond Spaho tha se përpjekja për të kapur kushtetuesen dhe për të censuruar median detyroi Bashkimin Evropian të vendose 15 kushte. Opinionet e fundit Komisionit Venecias për gjykatën kushtetuese dhe për ligjin e censurës medias provuan se 15 kushtet e integrimit nuk janë për Shqipërinë, por për Edi Ramën. Ligji i censurës është vepër e tij. Bllokimi i gjykatës kushtetuese është gjithashtu vepër e tij me qëllim kapjen e saj. Të dyja janë pjesë e 15 kushteve të vendosura nga Bashkimi Evropian, të cilat lidhen edhe me një kusht të tretë. Është gjykata kushtetuese ajo që do të vendosë për legitimitetin e votimeve të 30 qershorit të vitit kaluar. Prandaj Edi Rama e bllokoi dhe nisi konfliktin me presidentin, derisa të sigurohej se skema e grabitjes vendeve në gjykatën kushtetuese dhe kapja e saj do të funksiononte. Aleatët e Partisë Demokratike shprehin rezerva për marrëveshjen e reformës zgjedhore për kreun republikanëve Fatmir Mediu. Opozita nuk duhet të tërhiqet nga kërkesa për largimin e kryeministrit Rama. Ai shprehet pro listave të hapura, duke ndarë të njëjtin qëndrim me opozitën parlamentare për sistemin. Aleatët e Lulzim Bashës janë të pakënaqur me marrëveshjen për reformën zgjedhore të arritur me ndërmjetësimin e ambasadorëve kryesor në vend. Kryerepublikani Fatmir Mediu nuk e fsheh se kjo nuk është marrëveshja që ai priste. Absolutisht që jo, unë nuk mendoj që është reforma zgjedhore, ka të bëjë thjesht me administrimin e procesit. Një prej kërkesave nga të cilat opozita nuk duhet të tërhiqet sipas Mediut është largimi i Edi Ramës nga posti i kryeministrit. Siç ka thënë opozita dhe unë i qendroj asaj që ka thënë opozita, besoj që ka thënë mirë në kohën kur e ka thënë, duhet patjetër që të ketë një vullnet politik. Pa vullnet politik nuk mund të ketë zgjedhje lira të ndershme. Dhe mendoj që fokusi i opozitës duhet jetë patjetër krijimi i qeverisje kujdestare. Por në marrëveshjen e 5 qershorit, opozita ka firmosur që nuk do ta kushtozojë këtë reformë me kërkesën për qeverinë kujdestare, ashtu siç ka firmosur që nuk do të ketë ndryshim sistemi, edhe pse kjo është një prej kërkesave kryesore të aleatëve të Partisë Demokratike. E sipas Mediut, ky debat është ende i hapur brenda koalicionit opozitar. Mendoja dhe shpresoja që opozita të kuptonte vlerën e diskutimit të sistemit zgjedhor. Kam pas dhe kam bindjen që sistemi zgjedhor me listat hapura është sistemi më i mirë. Tek betejë për ndryshimin e sistemit, Mediu sheh aleat edhe opozitën brenda parlamentit. Unë jam me këdo që është për listat e hapura. Ajo që unë bëre me shqetësim është që loja e Edi Ramës ka filluar tashmë të efektoj edhe opozitën parlamentare. Ndoshta një pjesë tyre, unë kam komunikuar me disa prej tyre, të cilët thonë që janë thjesht dhe vetëm për hapjen e listave, propozimet për heqjen e koalicioneve apo për ngritjen e pragut elektoral janë të disa individëve që do thonë bënin numrin e mjaftueshëm për të bërë propozimin për ndryshimet kushtetuese. Pavarësisht këmbguljes së aleatëve, lideri i opozitës Lulzim Basha ka deklaruar se ndryshimi i sistemit do të diskutohet në një fazë të dytë e do të vendoset nëpërmjet referendumit, duke mbyllur kështu këtë debat deri në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Një makinë e tipit Forestrat u shkrumbua nga flakët në orët e para të mëngjesit të kësaj të shtunë. Ngjarja ndodhi në lagjen Pavarësia të qytetit bregdetar dhe sipas të dhënave të policisë, zjarrvënia ishte e qëllimshme. Zjarri u përhap me shpejtësi duke bërë që të digjet edhe një mjet tjetër Opel që ishte parkuar pranë Forestratës. Referuar burimeve të policisë së Vlorës, mësohet se makina Forestrat ishte në pronësi të doganjerit Migjen Nushi. Zjarri në mjetin e tij dyshohet se mund të jetë vënë në shenjë hakmarrje për shkak të detyrës, megjithse vetë Nushi mohoi të ketë konflikte. Kryeministri Edi Rama së bashku me ministrin Arben Ameta ishin në Bashkinë e Sukthit, ku ka nisur puna për rindërtimin e shkollave të dëmtuara nga tërmeti. Kantierët për ngritjen e godinave të institucioneve arsimore janë hapur edhe në Thuman, Vorë e të tjerë dhe parashikohet që pjesa më e madhe e tyre do të inaugurohen në 26 nëntor, pikërisht një vit pas tërmetit. Sipas të dhënave janë lidhur 20 kontrata me kompanit për rindërtimin e 33 shkollave me fonde nga buxheti i shtetit, ndërsa të tjera do të jenë me financim të huaj. Sipas kryeministrit Rama, në total janë 140 shkolla e kopshte të reja që do të rindërtohen.
Të afërm kolegë dhe personalitetet të politikës e kulturës i bën sot nderimet e fundit shkrimtarit e studiuesit Mojkom Zeqo. Ai u nda nga jeta në moshën 71 vjeçare pasi humbi betejën me sëmundjen e rëndë. Muzeu Kombëtar, vendi ku Mojkom Zeqo punoi për 8 vjet, priti familjarët, miqt, kolegët, politikanët, të gjithë ata që e njohen personalisht dhe të tjerët që e njohen nga veprat e mira që la pas. Të gjithë i dhanë lamtomirin e fundit shkrimtarit dhe studiuesit. Mes emocionesh dhe lotësh, i biri Epidamni tregoi dhe njëherë ëndrrën e madhe të Mojkomit. Babi kërkonte një Shqipëri më të mirë, luftoi gjithë jetën e vet ta pasuronte kulturarisht Shqipërinë, manuskriptet, librat do botohen. Do krijohet fondacioni Mojkom Zeqo, do botoj veprën e plot Mojkomit, por edhe të ndihmojë letërsinë dhe kulturën shqiptare në përgjithësi. Për kolegët, Mojkom Zeqo do të lërë një bëshllëk në jetën kulturore dhe ngushëllim do të jenë veprat që la pas si një pasuri e madhe. Ka bërë kaq shumë për këtë fond pasur, një njeri i kulturës, i dijes në çdo aspekt të saj. Jam e bindur që ne të gjithë bashk do kemi akoma dhe më shumë kohë më pas për ta kujtuar Mojkomin dhe për të folur mbi të. Mojkomi la një bëshllëk të madh në jetën tonë kulturore, jo vetëm kulturore, edhe në jetën, do thosh edhe politike, edhe në jetën sociale të vendit, sepse ka qenë gjithmonë prezent. Ka qenë i pranishëm me idetë e tij, me koherencën e tij dhe me guximin e të qytetarësh. Kontributi i poliedrikut Mojkom Zeqo ishte i gjithanshëm për ata që e njohen në politikë, në arkeologji, publicistik, duke u shndruar në një nga zërat më të rëndësishëm. Mojkom Zeqo është në ata njerëz cilët për njohurit, për dijet në fushat nga më të ndryshmet janë shumë të rrallë. Aq më tepër për i vendi. Njohurit e tij, dijet e tij i vuri gjithmonë në shërbim të kauzave më të mëdha. Jeta e tij është përplot vepra, të cilat e mbjetojnë atë dhe përjetësojnë atë dhe bëjnë të paharrueshëm e pashlyeshëm edhe kujtimin ton, por edhe dobin e tij. Erudit, enciklopedist dhe një patriot për popullin dhe vendin e tij. Iku para kohë, në një kohë që ne na duhet një stil, i duhet ky vendi, i duhet akoma. Mojkom Zeqo ndroi jetë mëngjesin e 15 Qershorit në moshën 71 vjeçare për shkak të një sëmundje të rëndë. Serbët i drejtojnë kutive të votimit të dielën në zgjedhjet e përgjithshme. Opozita nuk merr pjesë, sipas analistëve Vučić mund të sigurojë shumicën absolute. Për herë të parë, partitë shqiptare të luginës garojnë me një listë duke synuar 3 mandate në parlamentin serb. Mbi 6.5 milion qytetarë pritet të votojnë në zgjedhjet e përgjithshme të së dielës në Serbi. Vendvotimet do të qëndrojnë të hapura nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 20 të mbrëmjes në 8.000 qendra votimi. Zgjedhjet do të monitorohen edhe nga një numër i madh vëzhguesisht ndërkombëtar. Por në zgjedhjet e së dielës, partitë më të mëdha opozitare, përfshirë edhe Partinë Liri dhe Drejtësi, nuk do të marrin pjesë, çka do të thotë që partia kryesore në garë, Partia Përparimtare Serbe, presidenti Aleksandar Vučić, do të fitojë shumicën absolute. Madje sondazhet e fundit theksojnë se Vučić mund të fitojë 60 deri në 62% të votave, duke siguruar shumicën e 250 deputetëve në kuvendin e Serbisë. Partia Socialiste e Ministrit të Jashtëm Ivica Dačić, një herë është dhe pjesë e koalicionit qeverisës, mund të shënojë një rritje të rezultatit. Mediat serbe shkruajnë se shumë subjekte në garë janë në fakt parti të krijuara me mbështetjen e partisë në pushtet, SNS-n e Aleksandar Vučić. Por zgjedhjet e së dielës do të vendosin edhe për qëndrimin e Serbisë në dialogun me Prishtinën. Nëse partia e Vučić do të sigurojë 2/3 e mandateve, ndryshimi i kushtetutës nëse arrihet një marrëveshje Kosovë-Serbi do të ishte edhe më i lehtë, por nëse Vučić nuk arrin të fitojë shumicën, e cila mund të jetë një prej skenarëve, atëherë ai nuk do të marrë përgjegjësinë mbi veten për ndryshimet kushtetuese. Kjo sepse njohja e Kosovës dhe antarësimi i saj në organizata të ndërkombëtare mbetet ende i papranueshëm në Serbi. Edhe autoritetet e Prishtinës kanë marrë masa për të garantuar procesin në veri të vendit. Nga viti 2011-12
ka një aranzhim në mes të institucioneve të Kosovës edhe partnerëve ta ndërkombëtar për organizimin dhe menaxhimin e këtyre e mbledhjes së votave në Kosovë. Unë kam leju mbajtjen të njëjtat aranzhime që kanë ekzistuar më herët për këtë lloj zgjedhje edhe tash, përmes OSBE-s. Presidenti Hashim Thaçi ka bërë thirrje shqiptarëve në Preshevë të dalin dhe të votojnë për listën e përbashkët, pasi vetëm të bashkuar mund të mbrojnë të drejtat e tyre. Për herë të parë, shqiptarët në luginën e Preshevës zgarojnë në këto zgjedhje me një listë të përbashkët kandidatësh. Partitë synojnë të sigurojnë 3 mandate në parlamentin e Serbisë. Ndërkohë, Kryeministri Edi Rama i ka bërë apel shqiptarëve të luginës së Preshevës për pjesëmarrje masive në zgjedhjet e dielës. Në një postim në rrjetin social Twitter, kreu i qeverisë shkruan: "Urojnë nesër pjesëmarrje të lartë në zgjedhje dhe mbështetje masive për listën e luginës së bashkuar. Bashkimi i votos për luginën e bashkuar fuqizon zërin e shqiptarëve dhe jep forcë përfaqësuese një bashkësie që meriton shumë më shumë bashkëpunim. Forca vëllezër, bashkimi bën fuqinë", thekson në postimin e tij Kryeministri Edi Rama. Bashkimi Evropian nuk ka gjetur ende dakordësim për ndarjen e 750 miliardë eurove që do të përdoren për rimëkëmbjen e ekonomisë. Liderët e Unionit do të takohen në korrik, por kancelarja Angela Merkel ka deklaruar se koha nuk pret. Liderët e Bashkimit Evropian do të takohen në muajin korrik për të diskutuar lidhur me planin e rimëkëmbjes, pas dëmeve që ka shkaktuar pandemia në vendet e bllokut. Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel u shpreh se udhëheqësi do të angazhohen në negociata, të cilat do të jenë vendimtare. Patëm rastin të diskutojmë me shtetet anëtare për të gjetur qartësi në interpretimin e propozimeve për planin e rimëkëmbjes. Tani kalojmë në një fazë tjetër, negocimi. Synojmë të kemi një samit gjatë muajit korrik në Bruksel, ku do të përqendrohemi në propozimet konkrete. Ne jemi të vetëdijshëm se është thelbësore të merret një vendim sa më shpejt të jetë e mundur. Nga ana tjetër, kancelarja gjermane Angela Merkel theksoi urgjencën për miratimin e planit për dalje nga kriza, pasi Unioni po përballet me sfidën më të madhe ekonomike në histori. Ishte e qartë që ne nuk do të arrinim një rezultat sot, por ne do të vazhdojmë diskutimet në mes të korrikut. Të gjithë thanë atë që menduan. Gjermania kërkon një ujdi të shpejtë sepse koha nuk pret. Ndodhemi në një situatë shumë të vështirë ekonomike dhe urat që duhet të ndërtojmë janë akoma më të mëdha. Antarët e Bashkimit Evropian do të diskutojnë për hapat e fundit të planit të rimëkëmbjes pas pandemisë, një fond prej 750 miliardë eurosh, si dhe buxhetin 7 vjeçar të bllokut. Ky fond do të ndihmojë vendet më të goditura, por me sa duket mungon dakordësia. Irlanda kërkon të marrë më shumë ndihmë, ndërsa Austria dhe Hollanda nuk kanë dhënë aprovimin e tyre për këtë plan, pasi kërkojnë ndarjen e fondit si grante dhe jo në formën e kredive. Ende nuk ka asnjë datë se kur do të rinis kampionati i volejbollit. Federata është në pritje të vendimit që do të marrin autoritetet shëndetësore. Ndërkohë volejbollistët rrëfejnë vështirësitë e stërvitjes në kushtet e pandemisë së koronavirusit. Volejbolli, ndryshe nga sportet e tjera, po shkon drejt anullimit të sezonit. Edhe pse skuadrat vijojnë stërvitje në palestrat përkatëse, ende nuk është marrë një vendim nga qeveria lidhur me fatin e tyre. Pasojat më të mëdha të kësaj pauze janë padyshim tek sportistët dhe tek forma e tyre fizike. Por pavarësisht problemeve që po kalojnë, volejbollistët kërkojnë që titulli të vendoset në parket. Ne sportistët jemi gjithmonë pro që të realizohet kampionati, sepse ne duam sportin dhe me këtë sport jetojmë dhe kemi shumë vite që jetojmë me sportin. Ne duam që të realizohet, por mbetet për ta vendosur Ministria e Shëndetësisë këtë çështjen tonë. Por shpresat për të luajtur sa vine zbehen sipas sekretarit të përgjithshëm të FSHV-s, Alben Svokopola, për shkak dhe të kohës së limituar që Konfederata Europiane e Volejbollit ka dhënë. Duke qenë se koha në dispozicion është gjithmonë data e fillimit duke kaluar, ditë pas dite na fillon dhe na ngushton mënyrën ose, si të themi, formulën e vazhdimësisë së asaj periudhe që e kishim ndërprerë.
Vokopola rrëfen për Vizion Plus se I është kërkuar Ministrisë së Shëndetësisë që deri në datën 23 qershor të merret një vendim për fatin e volejbollit. Vetë Asambleja vendosi që data 23 qershor të jetë data e fundit që ne presim si hapje. Në qoftë se kjo nuk do të vi, atëherë nuk do të jetë mundësia për të zhvilluar, kështu që kampionati do të mbyllet aty. Kampionati I volejbollit është ndërprerë më datën 7 mars dhe vendi I parë mbahet nga Mirdita, e ndjekur nga Tirana dhe Partizani. Ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të ritakohemi në edicionin e ardhshëm. Deri atëherë, miru takofshim.